Por në Kosovë, Bashkësia Islame ka hapur procesin e zgjedhjeve për kuvendin e saj që pritet të mbyllet në nëntor me zgjedhjen e myftiut që është drejtuesi më i lartë i kësaj bashkësie. Procesi i zakonshëm çdo 5 vjet kësaj radhe nxiti përplasje të brendshme dhe debate që janë cilësuar si përplasje ndërmjet vijave radikale dhe të moderuara. Vetë protagonistët thonë se ka tendenca të pasuksesshme për ndarje të tilla, ndërsa vëzhguesit thonë se Bashkësia Islame duhet fillojë një dialog të brëndshëm për te kalimin e kundërthënjeve. Nga Prishtina njofton korespondenti Besim Abazi. Muaj i nëntor në Kosovë është periudhë e zgjedhjeve, por jo vetëm për pushtetin komunal. Aktualisht edhe në Bashkësinë Islame të Kosovës ka filluar procesi i zgjedhjeve që në muajin nëntor duhet të çojë në zgjedhjen e myftiut të Kosovës, që është drejtuesi më i lartë i Bashkësisë Islame. Fillimi i këtij procesi u përcoll me shumë debate që në qendër kanë kandidatët e mundshëm për këtë post. Myftiu i Kosovës Naim Tërnava thotë se në Bashkësinë Islame nuk po ndodhet asgjë e jashtëzakonshme përveç procesit të rregullt të zgjedhjeve që ndodhin çdo 5 vjet. Ne si kryesi e Bashkësisë Islame para 4-5 ditësh kemi shpallur zgjedhjet për antar të kuvendit, që nga çdo komun duhet të vi nga një, i cili propozohet nga këshilli në nivel komunal, dhe përmes këshillave propozohet edhe emri i myftiut që aty në mërmendja se është në gjendje të udhëheq Bashkësinë Islame të Republikës së Kosovës. Ndaj çdo gjë është brenda suazave normale dhe çdo gjë është duke u zhvilluar normalisht. Por Gjabir Hamiti, i cili u shkarkua muajin e kaluar nga posti i kryetarit të kuvendit të kësaj bashkësie në një proces që ai e cilësoi të paligjshëm, thotë se aktualisht në Bashkësinë Islame ka një tendencë të monopolizimit të çdo gjëje brenda saj nga një grup i caktuar. Dënimi tash, gjithaja ajo që ka ndodhur në Bashkësinë Islame të Kosovës dhe që po ndodh, aty nuk ka zgjedhje, aty ka imponime. Nuk ka zgjedhje për faktin se nuk ka rregullore të zgjedhjeve, nuk ka kritere të qarta. Aty emërohen njerëz dhe nominohen njerëz pa asnjë kriter. Dhe ky është problemi më i madh. Dhe këtu unë kam ngritur zërin qysh herët, se duhet kemi rregullore të qarta, të cilat i mundsojnë çdo njeri që të jap kontributin e vet në bazë të kritereve dhe parimeve që ai ose ajo për shembull i plotson. Ai thotë se ndryshimet e kushtetutës së Bashkësisë Islame janë bërë në funksion të këtij grupi që ti mundsohet edhe një mandat myftiu të nava, por ky i fundit thotë se zgjedhet varen nga baza dhe jo nga vullneti i individit. Ndërkaq Bexhet Shale nga Këshilli për Mbrojtjen e të Drejtave dhe Lirive të Njeriut thotë se në Bashkësinë Islame po ndodh një luftë për pushtet. Këto zgjedhje në fakt do të duhet të ishin test i demokracisë brenda Bashkësisë Islame, dhe në qoftë se ata vërtet duan thjesht të tregojnë një tolerancë e cila është edhe ndoshta vlerë kryesore e fesë, atëherë do thjesht të krijojnë hapësirë për të gjithë ata, në qoftë se edhe mendojnë ndryshe. Studiusi i çështjeve të religjionit Ismail Hasani thotë se një proces normal i zgjedhjeve nuk do duhet të shpërfaqësojë kundërshtënie të panevojshme për procesin për cilat po kalon Kosova. Përplasjet rreth kësaj çështje nxiten edhe një gjuhë më të pazakontshme të diskutimit edhe rreth çështjes nëse ka apo jo vija më radikale fetare. Profesor Hasani ngul këmbë në dialogun në brendshëm me çdo bashkësi fetare në vend. Në këtë kontekst, në mënyrë të domosdoshme, dialogu i brendshëm është i domosdoshëm brenda Bashkësisë Islame të Kosovës, që mbase do të kalonte situata që diskurset e ndryshme paraqiten, do të thosha jo në trajtën e kakofonisë, por me tendenca të marrjes së përmasave të radikalizimit të diskurset që nuk i bën mirë Kosovës. Edhe myftiu Tërnava, por edhe Zoti Hamiti pajtohen se ka tendenca të tilla. Se është e vërtet që ka tentativa të indoktrinimit të një pjesë të rinisë, ndryshe, ka tentativa të grupacioneve të ndryshme të cilet hynë në Kosovë dhe të cilet nuk ja dëshirojnë të mirën Kosovës, mirë po përmes parave dëshirojnë që disa ti bëjmë për vete dhe ti qasen islamit ndryshe. Islami ka fundamentet e saja, ka Kur'anin, ka hadithin, thënien e Muhammedit alayhissalam, dhe bazuar në këto, ne asë që kemi lejuar, asë që do të lejojmë brenda mundësive tona reale, të cilat ne kemi, që të ketë ekstremizëm, radikalizëm, terrorizëm në Kosovë. Ne nuk kemi nevojë që të marrim modelet e huaja, nuk kemi nevojë që të punojmë me mentalitetin e dikujt tjetër, duhet të bëjmë dallimin mes islamit si fe dhe kulturave të cilat vijnë nga jashtë. Pra ne kemi një islam të cilin e kemi kultivuar dhe kultivojmë dhe duhet ta kultivojmë të ardhmen, sepse
vetëm kjo formë e mesme e interpretimit të islamit, as radikal dhe as ekstrem, është rruga e vetme e të ardhmes tonë dhe të vetë fesë në fakt. Por, Zoti Shale, mendon se elementet radikale kanë depërtuar dhe në Kosovë që nga pas lufta, por kanë mbretruar një heshtje kurzuar nga papuqia institucione vendase dhe mosgatishmëria e veprimit të mekanizmave ndërkombëtar. Si pas ti edhe disa veprime ndërkombëtare, por rrezikojnë nxitjen e elementeve të tilla. Sepse kemi parë që edhe ato që tirohen nga Guantanamo apo nga vujtë të tjera, dërgohen në Shqipëri apo në një vend tjetër këtu afër, ku ka shumë besimtar islam, dhe të cilët ata mund të shërbejnë si idhujt e tyre, dhe ata shumë lehtë e kanë të rekrutojnë ata të cilët mendojnë ata, dhe për këtë arsye kemi situatë kur të thonë një numër jo e vogël të Kosovës shkojnë luftojnë në Siri, ku edhe desin dhe bëjnë një luftë që asnjë kusht e tyre, asnjë kusht e nevojshme, asnjë dohet dhe asnjë ndihmon Kosovës. Zoti Hasani thotë se projekti për Kosovën është mbështetur mbi parime themelore të një shoqërie shumë etnike, shumë konfesionale, shumë kulturore, dhe çdo veprim që prek mbi këto parime është i dëmshëm për Kosovën. Ai shpreh shqetësim që sipas tij alarmi është ndezur. Për faktin se religjioni në faza ndryshme të zhvillimit shoqëror vazhdimisht ka tendenca të përdorimit elementit të fuqisë mobilizuese në kuptimin e mobilizimit social. Por mobilizimi social do të ishte në rregull, po të mos tangonte me lëvizjet e ndryshme politike të cilat tani më janë realitet dhe mendoj se nuk janë në favor të zhvillimeve të mateme të proceseve demokratizimi që shqisë Kosovën. Vëzhguesi nxisin bashkësinë fetare, posaçërisht bashkësinë islame që është më e madhja, të marrë rolin e saj në nxitjen e mëtejme të tolerancës në vend, që do mëtej cilësoci nga vlerat më të shmueshme të Kosovës. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.